Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, është takuar edhe me anëtarët e shoqatës e invalidëve në qytet, me të cilët ka bashkëbiseduar për çështje të ndryshme që i shqetësojnë ata. Invalidët kanë kërkuar vëmendjen e bashkisë, duke vënë theksin tek strehimi. Ndërkohë, kandidatja demokrate tha se do të ketë drejtësi me strehimin dhe çdo shtëpi do t'i takojë atij që ka nevojë. Që jemi 11 vetat në një dhomë në një kuzhinë. Jemi 4 invalidë. Jemi si mos më keq. Problemet me strehimin janë me disa nivele në qytet. Ju do ndjeni drejtësi dhe do trajtoheni me prioritet. Dhe shtëpia do t'i shkojë atij që ka nevojë. Unë mendoj që bashk do ta kthejmë te qytet edhe në ndert memorjes tuaj, edhe në ndert atyre vlerave që kurse si nuk duhen zhduk.